Pjesa më e madhe e popullatës në vendin tonë vazhdojnë të përdorin dronin si mjetin e vetëm për ngrohje, për të përballë të ftoftën e dimrit. Vlen të theksohet se vetëm një pjesë e vogël e tyre kanë të instaluar sistemin e ngrohjes qendrore, një pjesë të cilave edhe për këtë përdorin dronin, ndërsa të tjerët lënë të tjera gjikse, por jo të gjithë e kanë këtë luks. Jemi në stinën e vjeshtës, plot traktor të mbushur me dronë mund t'i hasin qytetarët si në rrugët e qytetit të Preshevës, po ashtu edhe në fshatra. 1 metër kub e dronjive këtë vit është nga 35 deri në 40 euro, varësisht nga lloji dhe cilësia e dronit. Qëse pas shitësve këtë vit, çmimi i dronjive sillet rreth 180 euro deri në 230. Ata prapa kamerave për portalin Preshevakom thonë se ky çmim i dronjive nuk ka ndryshuar fare këtë vit, ka qenë kështu edhe gjatë stinës së verës. Jemi të kënaqur me shitjen e dronjive, kam mjaft të interesuar për blerje. Kërkesat e qytetarëve shkojnë më shumë për dronë të bungut dhe të dushkut.